Miss Lulia e Verës organizohet për të dytin vit të radhazin në të cilin dhe të marim pies vajza nga e gjithë Shqipëria. Nata finale kompeticionit të bukuris do të mbahet në Elbasan gjatë natës së Verës më datë 13 mars. Producentja kompeticioneve të bukuris dhe modelingut, Gjilda Toska, është duke u marrë për të dytin vit me projektin Miss Lulia e Verës. Një kompeticion i cili sinon të evidentoj vajzën më të bukur të Shqipërisë. Audicionet për të bërë pjesë aktivitetit të bukurisë janë hapur, ndërsa evenimenti do të finalizohet në Elbasan më datë 13 mars në vigjilje të ditës së Verës. Për një qytet si Elbasani, Miss Lulia Verës ka një simbolik të veçantë. Atëherë, unë jam Gjilda Toska, jam organizatore e disa projekteve të modelingut. Jemi sot në Belçin e Bukur, kemi zgjedhur këtë qytet të qytetë mrekullueshme për të realizuar set fotografik me vajzat konkurente të kompeticionit më të ri të cilin unë zhvilloj për qytetin e Elbasanit, Miss Lulia e Verës. Është një kompeticion i cili vjen enkas për festën tradicionale të Elbasanit, Dita e Verës, dhe vajzat nga e gjithë Shqipëria na janë bashkuar për të bërë spektaklin e madh në natën e Verës dhe për të nxjerr lule më të bukur, vajzën më të bukur. Ne kemi shkuar në disa qytete të Shqipërisë, në zonat më të bukura për të realizuar sete fotografike, videoklipe të ndryshme dhe pikërisht Belçi është një qytet e mrekullueshme me liçenet dhe një qytet i cili ka kulturë dhe vlera dhe pse mos i bashkohemi këtij qyteti të bukur për të përcjellur projektin tonë. Për veshjen e vajzave është kujdesur stilistja Anila Çullhaj, ku shprehet për koleksionin e saj Pranverë Verë 2022, i cili do të përgatitet posaçërisht për natën finale. Unë jam stilistja Anila Çullhaj nga qyteti i Elbasanit. Sa kemi mbaruar koleksionin e ri dhe kemi ardhur në qytetin e bukur të Belçit për ta shpalosur bukurinë e bukuroshave dhe të fustanave të qepura nga Atelia Asi. Vajzat ne kemi ardhur në qytetin e bukur të Belçit, në qytetin e bukur të Belçit për të reklamuar koleksionin e ri të fustanave dhe ja ku janë, njëra më e bukur se sa tjetra, të qepura në atelien time. Ne kemi 4 vjet në bashkëpunim me Event Modeling Production. Atelia Asi dhe Event Modeling kemi qenë 4 vite dhe do jemi gjithmonë. Besoj, tani kemi finalen e madhe Miss Lulia Verës në qytetin e Elbasanit, ku do jetë koleksioni akoma më i bukur, do qepen enkas për atë natë. I uroj suksese gocave dhe i falenderoj që shkëlqejnë me fustanet e mia. Dhe presim vajzat tjerë na bashkojnë në këtë mis. Faleminderit. Vajzat të cilat tashmë kanë vendosur të jenë pjesë e këtij kompeticioni, pozuan për një set fotografik në qytetin e Belçit, duke përfituar nga kjo ditë pranverore me diell. Ato shprehen tepër të emocionuara për pjesëmarrjen e tyre në këtë kompeticion bukurie, duke i uruar fitoren vajzës më të bukur. Është kënaqësi të jem pjesë e një eventi të tillë, është privilegj për mua të jem pjesë e vajzave. Ne jemi në prag të korruzimit dhe i urojmë gocave që të gjitha që të fitojnë njëra nga ne, njëra prej më të mirave. Është kënaqësi të bashkëpunojmë me një producent si Gjilda Toska dhe ju urojmë vajzave suksese. Fituesi e edicionit të parë të kompeticionit Miss Lulia e Verës shprehet se nuk mungojnë emocionet teksa preti do rrëzoj kurorën pasardhës së saj. Shumë emocione të forta, konkurrentët janë të gjitha shumë të bukura, fitoft më e mira dhe mezi presim natën finale të shohim se kush do të kurorëzohet. Faleminderit.